Sot jam në Shkup, pra një pikë karburanti. Çmimi në tabel, siç e shikoni, është 92.5 denar, ose thënë ndryshe në lek, 145 lek për litër. Sot në Tiranë, nëse do të furnizoje një makinë me depozit 60 litra, do të paguaje plot 45 euro më shumë. 45 euro më shumë çmim karburanti në Tiranë në vetëm 60 litra.